Po, kam qenë 13 vite në Gjermani, këtu e kam kry fakultetin, atje kam përfundu specializimin dhe 5 vite kam punu bas specializimit atje. Kohën e fundit, dhe më thanë 3 vitet e fundit, jam merë shumë me karcinom gjirit, me senologi, Oliv ka ba tash një pako me një shumë simbolike për pages me eho gjirit, pap test dhe kontrol komplete ginekologjike. Është një mundësi e mirë për screening, për detektim të hershëm të karcinomës gjirit, po gjithashtu edhe për karcinom qafës mitrës, që është edhe shumë e rëndësishme. Veç ke vlen për tetor, për muajin e ndërgjithësimit. Është po, për muajin roz, për muajin e ndërgjithësimit. Gjatë këtij pra muajin roz. Sa e përket juve, ju sa po jeni kthy prej Gjermanisë, apo jo? Dhe tash jeni në spitalin Oliv? Po, kam qenë 13 vite në Gjermani, këtu e kam kry fakultetin, atje kam përfundu specializimin dhe 5 vite kam punu bas specializimit atje. Kohën e fundit, dhe më thanë 3 vitet e fundit, jam merë shumë me karcinom gjirit, me senologi, kam ba diagnostikimin edhe trajtimin, dhe më thanë operimin e karcinomës gjirit. Për 3 vite kam arrit me i ba mbi 150 operacione primare të karcinomës gjirit, dhe më thanë mbi 200, më saksisht, që nuk është numër i vogël, që nuk arritet shumë shpejt, por kur punon në një qendër gjirit, që është Brust Centrum që quhet atje, ka qenë për mu, dhe më thonë, jo shumë e vështirë, edhe tashte jam kthy këto, edhe po shpresoj që ka me pas mundësi me ndihmu edhe pacienteve këto, që ka nevojë. Jemi në muajin tetor, muajin e ndërgjithësimit kundër kancerit të gjirit. Është e rëndësishme të paktën edhe prej statistikave që kemi pas edhe vitet e kalume, gjithmonë në tetor rritet numri i kontrollave. Ndoshta që vëmendja vjen gjithmonë te kjo, më të shpeshta janë kontrollat, mirë po prap nuk e arrin një numër shumë të lartë atë sa ka nevojë për me u bë kontrolla. Ashtu është, dhe më thanë, vrehet, e kom vrejt, tash vetë sa kam fillu, po me gjithat e kom vrejt që kanë arë shumë paciente dhe me këtë kampanjen, kanë arë shumë paciente, dhe më thanë, pa asnjë simptom dhe kanë dashur të bëjnë ultrazionin e gjirit, po me gjithat, kur i shohin statistikat, nuk është pjesëmarrja e lartë, sidomos në mamografi screening, që është shumë i rëndësishëm, është vetëm 5% në Kosovë, kjo është një përqindje shumë e ulët. Dhe më thonë, duhet gjatë muajit tetor, po dhe gjatë muajve tjerë të bëjmë kampanja të vedisohen gratë që ka nevojë ma shumë për me shku me ba screening, se është shumë e rëndësishëm detektimi i hershëm. Dhe më thonë, nëse kanceri i gjirit detektohet hershëm, nuk vdes pacientja prej kancerit gjirit. Dhe më thonë, është plotësisht i shërueshëm. Tashmë e përmende që gjatë kësaj kohe ka rënë me pa edhe pacientë të cilat nuk kanë pas simptoma. Është e rëndësishme me u bë këto kontrolla sistematike edhe në momentin që kur veç nuk ki simptoma, thjesht një kontroll rutinore, sepse pastaj kur fillojnë simptomat i vjen që veç se sëmundja ka filluar me përparuar. Ashtu është, dhe më thonë, për gratë mbi moshën 50 vjeçare është patjetër që të shkojnë 2 herë çdo 2 vite të bëhet mamografi screening. Mamografi screening duhet patjetër të kombinohet edhe me ultrazë të gjirit. Gratë të tjera, do të thonë nën moshën 50 vjeçare, nuk duhet patjetër të shkojnë, po është mirë të paktën kur kanë një simptom të shkojnë të bëjnë kontrollin e gjirit. Nëse shkojnë edhe pas simptome, është edhe më mirë, dhe më thonë nga mosha 40 vjeçare, 30 vjeçare preferohet të filloj me eko gjirit, 40 vjeçare të fillohet edhe me mamografi, po jo çdo 2 vite. Dhe më thonë prej moshës 50 vjeçare, sepse incidenca e karcinomës së gjirit është nga mosha 55 deri 70 vjeçare është pjesa më e madhe ku gratë kanë karcinom gjirit, dhe në këtë pjesë është patjetër të bëhet screeningu. Kurse moshat 40 vjeçare, 30 vjeçare është mirë të bëhet të paktën kontrolli i vet, i palpimi i gjirit, po edhe nëse shkojnë, nëse kanë një ndryshim ose nëse dojnë të bëjnë një herë në vit një ultrazë të gjirit, ajo është edhe më e preferueshme.